i dashur. Po këtu s'ke as drejt autorit me zemër. Këtu s'kemi asgjë në fakt. Ai kupton? Po problemi. A disa marrën edhe shokët e mi nga produktet që Osmani e Soi Farateli, a disa marrën? Marrim na. Besoj që s'me asgjë. 150 euro në vit. Po mirë, paske shumë. I paske shumë. Ja, më zemër. Po shumë janë. Pa ma këtojnë për ditë, pa ka me të shumë, more. Ma këtojnë të aspetan radio. Ma valaj pas të shumë, alo, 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 ty të dëgjonja. Ju du të me jam shkurtu pak, se mergeni shumë, 150 e shumë. Po mirë, ma hiqe një dhe të marë. Po të ja hiqim, ta hiqim. Po mirë, po mirë. Më mirë mos me adhon se ju fynë 150, se sa me adhon 150. Shiko. Tani, a keti nëj dyqan që shet irëm, Artiola Tosk, Sandor Gjok, po ti ki pas kudo? Dhe deri kur ke marrë me hypë në avion, ke thanë, a ti blenja 10 kasetat, ja që e emigrantve, djallit dhe bazës anajna që ti një gjojmë në rast e gzimesh, se kam malë, një gjojmë Artiolet se e në Tiranas, e kur talë buk në aty në shpi në Amerikë, e që të rrisi fmine vogël, ta një gjojmë Artiolet se në knaq, asa te se ke ma, pa ke bleti ate, duke e bleti ate, i ka shkollë dhe për qini Artiolet. Ta shtja ste se banë, i ke mëllë një qanë e zemrë. E kuptoj. Pa që nevoj kishe me i mëllë, ma ku qkoj menja ma i me i mëllë dhe këta marrë. Po sepse u hap tregu i digitalizuar që është klikimin në YouTube edhe ikën kasetat, ikën edhisjet. Po përshëma bo edhe bota, ko edhe këte, bota ne ko qpik edhe këta.